Via bregdetare e Darzezës në Fier konsiderohet ndër më të sigurtat në Shqipëri. Hapësirat e plazheve publike janë në vëzhgimin e vrojtuazve, të cilët tregojnë se kujdesi që tregohet është maksimal për të shmangur çdo fatkeqësi të mundshme që vjen edhe për shkak të motit të keq. Kur është koha për shembull me shumë dallë, kemi dhe flamuj që i vëmë aty, nuk i lëmë më shumë se varet edhe mund t'i marrin, po siç janë edhe flamurët që i vënë. Çdo mëngjes shikojmë kushtet e motit paraprakisht, më pas rrim gjatë gjithë ditës në teren. Ligji kërkon që në çdo stacion plazhi të ketë roje bregdetare, si dhe sinjalistika të nevojshme për të mbrojtur pushtuesit. Sipas tyre, në çdo stacion plazhi duhet të ketë roje bregdetare dhe sinjalistika për paralajmërimin e qytetarëve për çdo situatë që mund të ndodhë. Për këtë, ata kërkojnë edhe ndihmën e vet pushtuesve. Në çdo plazh ka flamur dhe tabela përkatëse për të lezuar rregulloren, të na i bëjnë sa më të lehtë edhe ne. Po, për pjesën që mos të vjen edhe shumë larg në det, se është edhe det i keq, këtu mund tjetë më ceket, pjesa tjetë më poshtë mund tjetë shumë thellë, mund tjetë në ngrop. Edhe pse këtë vit vjet re një numër më i vogël pushuesi krahasuar me vitet e tjera, Darzeza vazhdon të mbetet një ndër destinacionet më të frekuentuara nga pushuesit fjerak.